Pas kampionatet të të rriturve, këtë fundjaut do të njësë dhe ato të moshën në futbol. Federata Shqiptare Futbolit, përveç marës e këti vendimi, ka bërë dhe një ndryshim në strukturën e tyre. Kështu, është vendosu që faza 3 të kampionateve të mos zhvillohet, por thjesht të mbyllën 2 avë dhe fundit të fazës 2 dhe me pas të kalohet e kë faza playoff. Nga një vendimi tjilë, pritë të apësoj vlasnia u 19. Skuadra drejtuar nga Tranje i Luan Zmiani, aktualis Shqipëria shkoj në fazën finale. Kjo, nga që rivalet e saj, ka një kalendar praktikisht e let dhe me shumë mundësi nuk do të gabojnë rrugës. me ndryshe që ndronë situatën me vlaznia u 17, e cila vërtet të në vendën e 4, por asaj duhet vetëm një pikë për të siguruar fazën playoff dhe ajo është plotësisht arriqme në ndynë deshjit e mbetura. Djemë të detua nga trajnje i brekino bizi, jo vetëm që do tjenë në playoff, por do të synojnë shumë më tepër për shkuar dhe në finale dhe pse jo për të marrë dhe trofejnë titullit kampion. Por duhet thënë se në playoff të kampionat i 7.000 veqare për pretendente nuk është vëdhen vlasnia, por dhe kjo fërshkodra. Ajo ka fituar të mërkurën dhe i partizanit 2-0 në një ndeshjet prapa metër dhe aktualisht në rëndinitin në vendin e tret, duke që në kësisoj e kualifikuar për në fazin finalit kampinatit. Sa kaq, të kampinati i 15 vjeqarve, vllaznia është brende objektivit dhe pritjet që tjetë edhe ajo pretendente për fitimi e titullit kampion. Rëndësishme mbi të gjitha është që kampinatët do të në bjullu në fush dhe kjo pa të shimë që ës